Ndonse zyrtarisht sezoni turistik mund të konsiderohet i përfunduar, kjo fundjavë ka gjetur bregdetin e Durrësit të populluar me pushues nga Shqipëria dhe Kosova. Kushtet ideale klimaterike, por edhe çmimet e urta e kanë favorizuar pushuesit që po frekuentojnë plazhet e qytetit bregdetar, ku gjithsesi nuk mungon dhe problematika. Problematika vit për vit ka qenë çadrat, që s'ka për qytetarët, vetë lirë. Momentin është shumë mirë, sot jemi ardhë. Sot jemi ardhë. Jo nga vine? Nga tetovat. Vini shpesh apo është hera parë që vini? Jo, kjo është gati për çdo vit. Tash janë gati edhe fundi i sezonit, pak janë më të lira. Këtu e kemi më lirë, më mirë. Flasim shqip, kuptohemi. Nuk jam nga Durrësi, nga Tirana, po ka qenë ka pasi popullim të zakonshëm. Bregdeti ka qenë duhet të vojë dhe i dorë bashkia, për që ka këtë, që ta maj pastër. Është koha me i qitë e këti muaj, po pislëku është në kulm, si që shikoni dhe vetë, nga të katëranët. Aty ku hani hedhin si në rarë dhe këtu dhe një në tjetër. Në qofë se për shezlonet e për qadrat i ka nullur një qikë se s'ka, s'u vjen më njeri edhe. Po në muaj që ishim, se unë kam tre muaj që e bëj. Muaj që ishim i kishin të shtrejnëta, tani i ka nullur, si mas qepit privatizimi, e keni të qartë atë që. Si pas për ashikimive meteorologike, shtatori do të vazhdojt këtë kushte ideale për pushime dhe një shans më shumë për të gjithë ata të cilët i kanë marrë lejet në shtator, apo që kanë mundësi në fundjavë të pushojnë pranë bregdetit të Durrësit.